Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Duar trokitje. Kjo ishte gala. E përdor të dy mbiemrat e babit kjo, Alia i Dragot apo jo, Alia e kanë hequr? Gala. A nuk është gala Dragot? Jo, as gala Alia i Dragot, është gala. Dhe kjo ishte një sepse po prisa të quhej gala Roberta Alia i Dragot, domethënë, por bravo që Berti që bravo që Berti që nuk si më thon nuk do ta njollosi të ardhmë e bijës me emrin e vet. Dhe me personalitet e vetë spikator. Ishte një remake shumë i bukur në fakt, edhe po na duket si i shkurtër, po është ai rasti kur gjërat e bukura zgjasin pak. Do ecim tani me një gjë tjetër shumë bukur. Të do zgjasi shumë. Edhe pse mund të duket gjë e bukur, prap do zgjasi shumë. Pra nuk është nga ato gjërat e bukura nëse duket e bukur që do zgjasi pak. Është fjalori i gjuhës sot me shqipe. Jemi tek i gjuhës së djesh me shqipe. Gërma b. Jemi te bëja tima ke zën, si ma ke zën atë. Jo, s'kemi arritur akoma ke ke b i l ja. Ke fjalën që fillon me bil. Jemi tek akoma tek vazhdimi i baballëqeve. Sepse nuk arritëm për çështje kohë ta mbarojmë listën e fjalëve që janë fjalë formime të babës. Kam këtu për shembull babilin. Babili, që thuat i Blerina, është në zoologji, babili është një brekc. Po ç'është brekca? Po do presim të shkojmë ke breja tani gjem ç'është brekca. Shkojmë te brekca thotë është një babil. Më fal. Po ne jemi sjojmë as njërin as tjetrin. Do presim të dal fjalori i sotëm i gjuhës shqipe i pasuruar me 70,000 fjalë të tjera. Unë shpresoj shumë që babili alias brekca alias Dragon Brekca. Dhe jam mos më përqerë se është shumë serioze puna fjalorit. Babili alias Brekca të jetë zhdukur nga gjuetarët. Pra mos kemi nevojë të lodhemi dhe ta kemi në fjalor. Këtë zok të poshtër me këtë. Si si vënë një foto, çfarë kanë përtuar? Baboja. Baboja nuk ka lidhje me ku di un. As me bobon, as me baban. Me gjyshin. Jo. Baboja është një fjalë e vjetër shqipe. Ishte gruaja që priste foshnjën dhe ndihmonte lehonën në lindje. Duke bërë punën e mamis. E pra. Pra ishte një mami prehistorike, do thojë. E qartë. Nga ana e babit ndoshta. Që ndoshta nuk e di, e cila punonte në mënyrë dhe me mjete primitive. Nuk guxoj ta imagjinoj ç'mjete primitive kishte përveç duarve. Shpresoj të mos përdorte shkopinjë gjëra të kësaj natyre. Ecim. Shumë babo e mbytin fëmijët. Që nga një fjalë urt që s'përdoret më. Pra kur ndryhin shumë veta një punë, ne prishin në vend që ta ndrejshin ideja. Babune. Po, pishtaja. Nuk të shkon mendja. Jo. Do doje shumë tipo. Është një endruri e rrumbullakët dhe me një vesh, se kjo ka shumë rëndësi. Babuneja ka vetëm një vesh. Dhe mund mos e besosh, po babuneja nxë rreth 10 kg dhe përdoret si mas drithi, është si pun karroqe. E kuptoj. 10 babune grur. Ne nuk shohim grurin me sy në këtë vend sepse sigurisht ne as hedhim grurin të paketuar. Rrjedhimisht nuk shohim as babune. Por ndoshta këta nëpër supermarkata nuk dia përdorin babune më për të matur atë gjën. Po. Babushin besoj se di, babloku. Bacaraku është nuk ka lidhje me bacën. Po. Dhe me gjithë bacat është një gjell lakror që bëhet me miell misri dhe me presh. Në cilën zonë? Zonën nuk e thot. Nuk e thot. Thot vetëm që është gjell. Po ku ka lakra? Ajde gjep, ku ka lakra në Shqipëri? Sepse bëhet me preshme ose me lakra. Qar. Të tjera. Ose dhe me hithra. Bacën e dim, bacilin besojt, pos ditët bacilin dhe bacilin barsin të të vijin. Po, po, bacili është, ja, nuk është thjesht bakter, tash, do të flasim seriozisht për bacilin. Pa. Bacili është bakter në trajtë të zgjatur, si shkop. A? Okay. Për shembull, është një bakter kështu nga këto. Y. Y është shumë shpjegues. Bacili i tuberkulozit, i tifozit, i difterisë dhe i kolerës, pra nuk janë bakteria, janë y. Ashtu dhe. Bacil mbarsi po dihet një fakir që fakir do shkojmë te feja do e marrin vesh. Por përdoret edhe në po. E tham njëherë. Backa. Një një bacë i vogël. Jo, Blerina, backa është dacka, po është diçka që dikush që si vinte mirë D-ja në gojë edhe e bëri me B. I futën një backa, tha. E kuptoj. I dha disa backa. E kuptoj. Por back, kuptimi i dytë, apo backat,
Ja, është gro. Ah, kjo fjali është fjali që me zi do e the, po do e them. Mblidhe. Është e vështirë. Shumë e vështirë, po do përpiqem. Se ka fjalori. Back është gropa në mes të leqeve të këmbës. Presje. Gropa e këmbës në anë të kundër të gjurit. Ua, më në fund gjeta një fjalë se unë nuk di asnjëherë si ta them. Do të thënë, ajo është back, po. Ja, back është po. Gropa në mes të këmbëve. Pra janë pra ose në mes të leqeve të këmbës, Blerina mos mbyti përsëri nga 100 herë, ose gropa e këmbës në anë të kundër të gjurit. Kthe po. Ke gjuhë? Ande ke? Bungar gjuri? Po. Gropa është? Gropa është backa. Backa. Po. Ua, më në fund. Por këtë pjesën që në mes të leqeve të këmbës nuk duhet ndalem aty. Yes, unë s'di ku janë leqet. Unë mendoja që e dija, por tani po mendoj që ndoshta e kisha kuptuar keq. Kemë pak sekonda. Backos, folje kalimtare kjo, bisedore, i biti kuj me pëllëmbe qëlloj me dack, pra kur i fusni e backos i mirë. E backos i? Bach! Apo në një krahin të Shqipërisë që se thotë se ku, bachi, është një rip i gjerë leshi që përdoret për të lidhur foshnjën në djep ose për të gimbaçi nga i vika mbi emri. Rip i gjerë leshi. Pra ky është ose mund thoshim gim rip i gjerë leshi që përdoret për të lidhur foshnjën në djep ose për të mbajtur një bak. Un them që mjafton me leshi që u vjet petkave për zbukurim e lidh me bak. Mjafton me kaq. Edhe u shkuri. Stop. Quhet bak.